Shife, shife, shife. Shifi hajdutët, shife, shife. Ah, sa i bukur, shife hajdutët. Shife, shife. Nuk kena vesë sot, pa me ja. O çuna, po ikni se s'ka protestë sot, o vlla, nuk është njoftu. Mos rrini në diell, se gjynah. Mos. E, nuk kena vesë sot, e. Ikni në shtëpi se është vapë, për sot. Unë jam nga ata. Unë jam nga ata që nuk e kanë ulë hundën kurrë. Ha. Nga ata që s'e kanë ulë hundën kurrë. Ka ca profni. Nga ata që i dalin hajdutave përballë dhe s'e ulin hundën kurrë. Po burra me 2 B. Burra me katrore, me katrore. I ke atje vëllai. O hajdut, po mashtrova atje, nuk mashtro dot gjithë ore. Ata progni jam unë, me katrore. Si janë ato ti? Ato janë burra. Ato janë burra. Katrore. Ato janë burra, s'janë kështu që flasin ato. Katrore, po burra me shpëtove sot se s'kom vesë me vete. Si nga ato ti, nuk je nga ato ti. Ik se s'kena protestë sot se. Do kishe dalë skutave, skutave do kishe dalë. Do kishe dalë skutave, hape rrugën se ke blloku rrugën. A të kisha vesë, jo, e, do kishe dalë skutave. Nuk shajnë ato. Do kishe dalë skutave, hajdut, hajdut. Nuk bëjnë ato, ja. Hajdut. Hajde, hajde. Po lekët e startupeve, ku i ke çu? O, hajdut. E ke turpruar atë mbiemër, vëlla. Unë, unë do ta çoj shumë lart atë mbiemër. Po i korit ato, po i korit ato. Do ta çoj shumë lart atë mbiemër. Hajdut, ja. Hajdutët kujtojnë se manipulojnë njerëzit, po. Shpëtun sot se s'kisha vesë me vete, ky i e këta e kam fiksim këtë. Si tha ky ne nuk do vjedhim kaq bukur, tha, nuk do vjedhim kaq shëmtuar. Kaq pak. Po e kisha detyrim ju thonë që na kanë njoftu për protestë. Edhe ky gangsteri do kishte dalë anej nga vrimat e mia. Nuk është, nuk do kishte dalë te nga hyrja. Po ça të bëj, Zoti është i madh. T'i nxjerr hajduta në rrugë. Mos harroni sot edhe më shumë.